Presidenti Amerikan Donald Trump ka deklaruar se forcat amerikane kanë shkatëruar plotësisht objektiva ushtarake në ishullin Karg, një nga pikat më të rëndësishme të eksportit të naftës në gjirin persik. Në një postim në platformën e tij Truth Social, i cili më pas u shpërnda dhe në llogarinë zyrtare të shtëpisë së bardhë në X, Trump tha se me urdhër të tij, Komanda Qendrore e SBA-s kishte realizuar një nga bombardimet më të fuqishme në historinë e lindjes së mesme, duke pretenduar shkatërimin e plotë të çdo objektivi ushtarak në ishull. Ai theksoi se Irani nuk ka aftësi për të mbrojtur objektiva që sipas tij synohen nga Washingtoni dhe përsëriti shëndrimin se Teherani nuk do të ketë kur anë bërthamore apo kapacitete për të kërcënuar SBA-n, lindjen e mesme dhe botën. Trump shtoi se për arsye mirësjelljeje kishte vendosur të mos godiste infrastrukturën e naftës në ishull, por paralajmëroi se çdo përpjekje për të ndërhyrë në lundrimin e lirë në ngushticën e Hormuzit do të sillte rishqyrtim të menjëhershëm të këtij vendimi. Në një deklaratë tjetër, ai pretendoi se planet iraniane për të dominuar rajonin dhe për të kërcënuar Izraelin janë të vdekura. Nga ana tjetër, zyrtari iranian ka ndërthur poshtë pretendimet të SBA-s. Mohamed Akbarzadeh se vendosoi për çështje politike në forcat detare të Korpusit të Gardës së Revolucionare Islamike, sipas agjencisë shtetërore IRNA, ka kundërshtuar deklaratat për shkatërimin e marinës iraniane dhe ngriti pikpyetje mbi situatën në ngushticën e Hormuzit. Sipas Teheranit, bllokada e pretenduar dhe kufizime në lundrim tregojnë se kapacitetet iraniane mbeten funksionale. Gardat revolucionare kanë vendosur një pranit të fortë në ngushticën e Hormuzit, një korridor strategjik mes Iranit dhe Omanit, përmes të cilit kalon një pjesë e madhe e tregtisë globale të naftës. Ngushtica, e cila është rreth 55 kilometra e gjerë, konsiderohet një nga rrugët më të rëndësishme detare në botë për transportin energjetik, ndërsa çdo tension në këtë zonë ka ndikim të drejtë në tregjen ndërkombëtare. Ishulli Karg, i vendosur rreth 25 kilometra nga Begdeti iranian dhe afro 480 kilometra në veri perëndim të ngushticës së Hormuzit, ka një rëndësi të veçantë strategjike për eksportet e naftës së Iranit dhe është goditur disa herë gjatë luftës Iran-Irak. Situata avion të mbetet e tensionuar në kontekstin e përshkallëzimeve të përplasjes mes SBA-s dhe Iranit, teksa zhvillimet e fundit shtojnë pasigurinë në rajon dhe ndikim në stabilitetin ekonomik global.